Ushtar Ukrainas që mbrojnë pozicionet e tyre në frontin lindor të Bahmutit, po thuaj se një vit pasi Rusia nisi luftën më të madhe në Europë, që nga lufta e dytë botërore. Nëse dorëzojmë Bahmutin, do të jetë shumë e vështirë për më vonë. Nuk mund ta dorëzojmë atë në asnjë rrethan, kështu që do të durojmë. Ukraina dhe aleatët e saj në perëndim thonë se Rusia ka planifikuar një ofensiv të madhe për të pushtuar teritor të ri përpara përvjetorit të parë të luftës, duke përdorur qindra e mira rezervistë rekrutuar muajt e fundit për t'i dhënë presidentit Vladimir Putin një fitore, pasi nga ofensiva e dimrit doli duar bosh. Forcat e Moskës kanë bërë pak përparim për të rrethuar Bahmutin, por nuk kanë arritur të thyejnë linjat ukrainase dhe kanë pësuar humbje të mëdha gjatë sulmeve frontale. Forcat ukrainase zbrapsën 90 sulme ruse në verilindje dhe në lindje gjatë 24 orëve të fundit. Kreu i grupit mercenar Wagner, Yevgeni Prigozhin, shkoi vetë në frontin e Bahmutit me rastin e ditës së mbrojtjes së Avdiivkës, një shenjë se mosmarrveshjet e tij me Ministrinë e Mbrojtjes në Moskë janë sheshuar. Ndërsa perëndimi ka shtuar furnizimin me armatim të Ukrainës në këtë përvjetor të parë, NATO ja shpreson se lufta do t'i jap fund një cikli agresioni rus që shkon më larg se sa pushtimi që Moska filloi një vit më parë. Gjatë një interviste për agjencinë e lajmeve Reuters, sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, tha se pushtimi i Ukrainës është pjesë e një modeli që përfshin veprime ushtarake në Gjeorgji në vitin 2008 dhe në Donbas e Krimet të Ukrainës në vitin 2014. Nuk e dim se kur do të përfundojë lufta, por duhet të sigurohemi që historia të mos përsëritet. Ne duhet të thyejmë ciklin e agresionit rus. Ne duhet të parandalojmë Rusinë që të shkatërrojë sigurinë evropiane. Stoltenberg tha se alianca do të sigurohet se Ukraina ka aftësi ushtarake dhe forcën për të penguar agresionin e mtejshëm. Pas një sër fjalimesh të ashpra në prag të përvjetorit pushtimit, presidenti Vladimir Putin njoftoi planet për të prodhuar raketa të reja ndërkontinentale balistike me shumë mbushje bërthamore, si ato Sarmat, dhe t'i kushtoi më shumë vëmendje forcimit të arsenalit bërthamor. Por Ukraina dhe aleatët e saj perëndimori shohin kërcënimet bërthamore të Putinit si devijim nga humbjet e tij në fush betejë. Në Kiev, presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky priti kryeministrin spanjoll Pedro Sanchez, të cilin e falenderoi për ndihmën e dhënë. I pyetur gjatë konferencës për shtyp për planin kinez të paqes, Zelensky tha se do të mirëpres një takim midis Ukrainës dhe Kinës. Kina thot se do të përcaktoj pozicionin e saj dhe do të propozoj një zgjidhje për luftën midis Rusisë dhe Ukrainës me mjete politike. Vetë presidenti Xi Jinping pritet të mbajë një fjalim për paqen në përvjetorin e 24 shkurtit. Përpara kësaj, presidenti rus Vladimir Putin priti në Kremlin diplomatin e lartë kinez Wang Yi. Por qasja e Pekinit për të ofruar një plan paqeje është vënë në dyshim nga paralajmërimet e zbulimit amerikan se Kina po përgatit të ndihmojë Rusinë me armatim. Ka të ngjarë që historia të përsëritet dhe plani kinez i paqes të rezultojë një mjet për të blerë me qindarka, karburant dhe asete ruse.